zbulojnë detaje të reja rreth atentatit ndaj 6 vjeçarit Det Planaj në Dobranç të Shkodrës. Autori veproi vetëm që lloi nga distanca afër. Vjetra qytetarë marshojnë në ditën e punëtorëve, kërkojnë paga më të larta dhe kushte më të mira. Edhe presidenti bashkohet apelit të tyre. Publikohen emrat e këshillit të ri kombëtar të Partisë Demokratike, mes 150 antarëve janë edhe të rikthyerit si Rudina Ajdari, Arben Imami e Myslim Urrizi. Rrezikohet skema e pensioneve në Shqipëri shkak largimi i forcës punëtore. Ekspertët propozojnë që një pjesë e kontributeve të derdhen në privat. Përshëndetje, jemi në edicionin informativ në televizionin kombëtar Vision Plus. Autori i plagosjes 60 vjeçarit në Shkodër dyshohet se veproi vetëm. Ai ishte me kask dhe sapo zbriti nga motori hapi zjarr me pistolet ndaj Det Planajt. Ky fundi mori disa plumba dhe u dërgua me urgjencë në spitalin e traumës në Tiranë. Detajet të reja kanë dalë në dritë nga plagosja Det Planajt në Dobraç të Shkodrës. Burime nga grupi hetimor kanë bërë të ditur se drejt 60 vjeçarit është qelluar një karikator pistolete, ndërsa 5 plumba kanë përfunduar në këmbë, dorë dhe brinjë. Det Planaj është transportuar drejt spitalit të traumës në Tiranë, ndërsa bëhet me dije se e ka kaluar rrezikun për jetën. Plumbat fatmirësisht nuk e kanë prekur në organet jetësore. Autori i atentatit ndaj Planajt ka vepruar i vetëm dhe ka qenë me motorciklet. Ai është afruar, ka zbritur dhe në një distancë rreth 3 metra ka qelluar drejt 60 vjeçarit. Në dëshmin para hetuesve, Det Planaj ka mohuar të ketë dijeni se kush është autori. Po qëndroja ulur tek puna në karburant si gjithmonë. Në moment erdhi një motorciklet, drejtuesi i saj ishte me kask të zezë, zbriti dhe u afrua drejt meje dhe më qelloi. Nuk pash dot fytyrën, nuk e di kush ishte. Unë personalisht nuk kam konflikte dhe nuk di kush mund të jetë, si dhe arsyen. Mësohet të ketë thënë 60 vjeçari. Me njëherë pasi ka qelluar, autori është larguar drejt rrugës së Koplikut, ku ka dhjetra rrugica e ku mund të jetë kthyer, ndaj mbetet i paqartë destinacioni final. Hetuesit e lidhin plagosjen me ngjarjet e së kaluarës dhe konfliktet që Planajt kanë pasur më herët. Vetë 60 vjeçari nuk njihet si person problematik, por lidhja e gjakut me Bardhok Planajn mendohet të jetë shkaki plagosjes. Ky i fundit u vra në një atentat mafioz prillin e vitit të kaluar. Dhjetra qytetarë të moshave të ndryshme marshuan në bulevardin qendror të Tiranës. Ata kërkuan nga qeveria paga më të larta dhe kushte më të mira pune. Apelit të tyre të ditën e punëtorëve ju bashkua edhe presidenti Ilir Meta. Dita ndërkombëtare e punëtorëve bëri bashkë dhjetra qytetarë këtë të diel në një protestë të mbajtur përpara selisë së kryeministrisë, të organizuar në rrjetet sociale të rinjë të reja. Studentë moshuar, por edhe emigrant, u mblodhën në sheshin Skënderbej në orën 11 për të nisur marshimin e tyre përmes bulevardit të zbrazur në ditën pa makina në drejtim të kryeministrisë. Me pankarta në duar, ata ngritën zërin për paga më të mira dhe respektimin e të drejtave në punë. Sot, në vitin 2022, akoma kërkojnë kushte pune, kaska dhe rrobat punëtore. Pse do të thotë kjo? Për çfarë arsye? Sepse mungon organizimi. Sindikatat duhet të ishin këtu, përballë punëtorëve. Protestuesit u shprehën se është e pamundur të përballohet kriza ekonomike me këtë standard të ulët jetese. Punëtorët që pa nuk punëtonin me 300 lekë, kanë punu prindë i tanë 90 me 300, punon 2000 300, 2010 300 lekë, erdhëm 2020 300, do shkojmë drejt 2030 me 300 lekë tjetra. Do kesa e tytë, me atimi i minimumit jetik. A do të lejojmë që historinë tonë, fatin tonë, të shkruajnë maskarejt, apo për herë të parë në histori, do të shkruajnë vetë. Në mbështetje të tyre ishte edhe presidenti Ilir Meta, i cili në rrjetet sociale tha se 1 maj duhet të jetë ditë reflektimi për kushtet e punës në Shqipëri. Duke përfituar nga rasti, kreu i shtetit kërkoi rritjen e pagës minimale, garantimin e kushteve në vendin e punës dhe mirëqenie sociale me qëllim që të përballohen pasojat e luftës në Ukrainë.
Partia Demokratike, drejtuar nga Komisioni i Rithemelimi, zgjet Këshillin e Ri Kombëtar. Mes 150 antarëve besnik të ish kryeministit Sali Berisha janë edhe emra të njohur të artit dhe kulturës si dhe shkencës. 30% e antarëve të rinj janë gra, po aq në një përqindje të konsiderueshme janë edhe të rinj. Të rikthyer në Partinë Demokratike janë Rudina Ajdari, Myslim Urizi apo Arben Imami. Pjesë e vendimarrjeve të këshillit do të jenë edhe artistët si Bujar Kapexhiu, Renis Gjoka, Ruben Shima, epidemiologu Ilir Ali Mehmeti apo akademiku Apollon Baçe. Pas konstituimit, këshilli i Partisë Demokratike duhet të zgjedhë kryetarin mes dy kandidaturave që do të propozohen nga Komisioni i Rithemelimit. Në mënyrë të drejtë për drejtë antarët e tij janë deputete dhe krerët e sapo zgjedhur të degëve të Partisë Demokratike. Para 22 majit, Këshilli Kombëtar do të zgjedhë kryesinë e më pas kryetarin e ri të Partisë Demokratike, asaj që drejtohet nga Rithemelimi. Një ditë më parë në kuvent, ish kryeministri Berisha i lasi detyrë Këshillit Kombëtar zgjedhjen e kryetarit të ri të grupit parlamentar të Partisë Demokratike, pasi shkarkoi Enkelej Daliben. Pasi ishte një është një tjetër risi në një partije politike. Nga kjo e del në Shqipëri, nuk do të ketë mas një kufizim sa i takon pandemisë COVID-19. Pas 2 vitesh luftë me koronavirusin, tashmë duke se po i rikthehemi normalitetin, ndërsa Komiteti Ekspertëve në mbledhjen e tij të fundit mori vendimin për heqjen e masave. Mbajtja e maskës, kufizimet në grumbullim dhe certifikata e vaksinimit për hyrjet në territorin shqiptar nuk do të jenë më me detyrim. Duke filluar nga sot, nuk ka më sportele të hapura dhe të gjitha shërbimet për qytetare do të jenë online. Ata që duan të marrin një dokument mund ta bëjnë këtë në e-Albania edhe në ditën e pushimit. Me zëvendësimin e sporteleve me e-Albania nga ky 1 maj, çdo dokument që mban vulën e institucioneve shtetërore do të përfitohet elektronikisht. Kalimi nga shërbimet fizike në ato digjitale shkurton kohë dhe para. Tanimë 95% e tyre nga përfitimi i dokumentit më të zakonshëm e deri te më nderlikuari, ai që ndërthur punën e disa institucioneve njëherësh, aty ku edhe rishfeti ishte kthyer në zakon, do të jenë vetëm online. Një nga lehtësitë që ofron shërbimi online është se në çdo ditë e javës ju mund të merrni dokumentet e kërkuara. Nuk ka rëndësi nëse është shtun apo e diel apo një fest zyrtare pushim. Unë sot, edhe pse e diel pushim, mora certifikatën time personale. Nëse kjo certifikat do të më duhej të hënën, do të ishte e pamundur ta merrja. Madje do të më duhet të prisja 2 ditë deri të mërkurën kur gjendja civile të hapi, pasi për shkak të festave zyrtare është e mbyllur. Me zëvendësimin e shërbimit fizik me atë digital, kjo pengesë bie dhe çdo dokument e gjeneron në ditën dhe orën kur të nevojitet. Me mbylljen e sporteleve aty ku njerëzit përplaseshin për çdo dokument dhe pyetje që kishin, qoftë për procedurat për dalje në pension, mbetet për të identifikuar pengesat që do të sjell teknologjia te më të vjetrit. Deri vitin e ardhshëm me futjen si shërbim edhe të asistentit digital, pra të paturit e sportelistit jo fizikisht, por përmes telefonit, të moshuarit që teknologjinë e përdorin kryesisht për telefonata, do të duhet të ndihmojnë fëmijët. 5% e shërbimeve që do të mbajë hapur sportelet, do të jetë vetëm për aplikimet për dokumente identifikimi, regjistrim të sapo lindurve, vdekurve apo celebrimet. Skema e pensioneve në Shqipëri është në rrezik, ndërsa borxhi për sigurimet e papaguara vitin e kaluar arriti në 17.7 miliard lek. Ekspertët evidentojnë si shkak kryesor largimi masiv të forcës punëtore, kryesisht të rinjve. Me një popullsi në tkurrje dhe në plakje, skema e pensioneve në Shqipëri po vihet në rrezik. Sipas Instat, vendi ynë vitin e fundit pësoi rënjen më të fortë të popullsisë. Ndërsa të dhënat nga tatimet thonë se stoku i borxhit për sigurimet e papaguara shoqërore arriti në 17.7 miliard lek në fund të vitit 2021, duke pësuar rritje me mbi 700 milion lek kundrejt një viti më parë. Edhe emigrimi i shqiptarëve që përbëjnë forcën punëtore dhe bëjnë pjesë në grupin që paguajnë sigurime shoqërore por riskon pensionet, duke përkeqësuar raportin e kontribuesve me atë të përfituesve. 991-shin mulësia e Shqipërisë ishte 26-27 vjeç, dhe periodoje ishin gati 5-6 veta, 7 veta punonin dhe një përfitonte. Kushtet që ka arritur në Shqipëri ku rreth 1.1-1.2 veta kontribojnë dhe një përfiton pension, gjithmonë dhe më shumë ajo që afron skema e sigurimeve shoqërore nuk i përgjigjet nivelit ekonomik, stadit të zhvillimit që ka shoqëria. Në këto kushte, ekspertët propozojnë ndarjen e kontributit të përgjithshëm në dy shtylla, duke bërë të detyrueshme që një pjesë e tij të derdhet për pension privat. Presupozohet ndarje e kontributit me që po e kërkoni kështu në dy pjesë,
domethënë nga 21.6 që është kontributi për pension i skemës sigurime shoqërore, 3% të shkojnë në skema të private të detyrueshme për të administruar në mënyrë private moshat nën 40 vjeç e poshtë, ndërsa mbi 40 vjeç të vazhdojnë me kontributin shoqëror për arsye nuk kanë kohë që të investohet dhe të rikthehet ai investim. Kjo mënyrë do të rriste nivelin e pensionit për të moshuarit, por nga ana tjetër do të ulte të ardhurat për buxhetin e shtetit, ndaj qeveria po e sheh me vëmendje dhe me rezerva si propozim. Aktualisht për pensione private në Shqipëri kontribuohet vetëm në mënyrë vullnetare dhe adresohen kryesisht ata që nuk plotësojnë kushte për pension shtetror, apo ata që duan të kenë pension më të mirë. Edhe pse ende në nivele të ulta, numri i anëtarëve në fondet e pensioneve private në vitin 2021 u rrit me 8.2%. Megjithëse nevojat në bujqësi janë të larta, të rinjt nuk e preferojnë punësimin në këtë sektor. Për të nxitur orientimin e të diplomuarve drejt të tregut, ministri i bujqësisë ka nënshkruar një marrëveshje me kompanitë e agrobiznesit. Vetëm 30% e studentëve të diplomuar në Universitetin Bujqësor të Tiranës zgjedhin të punësojnë në sektorin e bujqësisë, edhe pse tregu ka nevojë. Duke marrë shkas nga këto shifra shqetësuese, Ministria e Bujqësisë, Universiteti Bujqësor dhe Kompanitë e Agrobiznesit nënshkruan një marrëveshje tripalëse për të garantuar punësimin e të rinjve pas përfundimit të studimeve. Ne konstatojmë se kompanitë agroushqimore, eksportuesit, përpunuesit, kompanitë grumbulluese janë në mënyrë konstante në kërkim të punëmarrësve. Universiteti Bujqësor i Tiranës punësohen që në vitin e parë pas bankave të shkollës, 80% e studentëve. Ajo që më bëri shumë habi dhe që më shqetësoi është se vetëm 30% e tyre zgjedhin të punësohen në sektorin e bujqësisë. Ministria e Bujqësisë shprehu shqetësimin edhe për programet e studimit që janë në rrezik mbylljeje, për shkak të interesit të pak të të rinjve sepse për punësimin e tyre ka ende për t'u bërë. Marrë një shëmbull, sektorin e peshkimit, dhe ne jemi për para faktit që ndoshta mund të mbyllet dega për shkak të kërkesës mjaft të ulët. Por numri i studentëve që regjistrohen për të bërë agronom apo specialist në hortikulturë janë prapë në nivellet të ulta. Agropërpunuesit e konsiderojnë këtë marrëveshje si një mundësi shumë të mirë për studentët që të afrohen në tregun e punës, pasi në bujqësi nevojat janë të shumta. Pandemia e COVID-19 shkaktoi çrregullime mendore edhe tek fëmijët. Sipas mjekëve specialistë, numri të vegjëlve që kërkojnë trajtim u rrit gjatë dy viteve të fundit. Sikurse edhe në sëmundjet e tjera, pandemia ndikoi negativisht në shëndetin mendor të fëmijëve. Izolimi për një kohë të gjatë duket se u bë faktor në rritjen e numrit të fëmijëve me çrregullime mendore, gjë që pohohet edhe nga vetë mjekët specialist. Një rritje të rasteve ne evidentojmë në praktikën tonë të përditshme, që sigurisht është një faktor shumë i rëndësishëm që kontribuon në shfaqjen e simptomave të cilat për të cilat fëmijët mund të jenë të predispozuar për të shfaqur. Pranë qendrës tonë ofrohet terapi edukative riabilituese për 25 fëmijë me cikël 2 javor, dhe cila ripërsëritet çdo 6 javë, ku fëmia ndiqet me programe terapeutike dhe mesatarisht në muaj marrin ndërhyrje terapeutike riabilituese 50 fëmijë. Në qendrën kombëtare të riabilitimit aktualisht janë 25 fëmijë të shtruar që po marrin trajtim intensiv, ndërsa prindërit pohojnë se në rrethe është shumë e vështirë të përballojnë trajtimet për fëmijët me çrregullime mendore, epilepsi apo edhe me autizëm. Unë po ndiq me terapi. Sa ditë keni shtruar këtu? Javën e dytë. Shifni përmirësim? Po, shoh. Kam vendosur diagnozën me epilepsi. Jo, s'është vështirë fare, por më jo. Se kam rritur edhe fëmijë të tjerë. Është e vështirë ta merrni shërbimin atje? Po, shumë e vështirë. Epilepsi. Sa herë ditë nevojshme ne këtu? E merrni shërbimin në qytetin ku jeni apo është e vështirë? Je shumë e vështirë. Mjek logoped ka, po janë shumë të kushtueshme, gjë që unë nuk e ndjek dot. Me të ardhurat që kam, unë nuk e ndjek dot. Po detyron mbi Tiranë. Në Shqipëri ende nuk ka një regjistër kombëtar se sa fëmijë vuajnë nga çrregullimet mendore, ndërsa statistikat botërore tregojnë se 1 në 50 fëmijë ka çrregullime të spektrit autik, 1 në 3 fëmijë ka probleme me komunikimin dhe gjuhën, ndërsa 1 në 10 fëmijë vuajnë nga çrregullime të depresionit.
Si përfaqe dhe mbjela me shafran në vendin ton, po shtojnë gjithnjë më shumë, por fermerët në zonën e Devollit që kultivojnë këtë bim, thonë se ka vështirësi për të siguruar tregun. Vitet e fundit po shtohen si përfaqet e mbjella me bim medicinale. Zeqir të opciu, prej më se 16 vitesh agronom në zonën e Devollit, kultivon shafran. Vështërsit më të mëdha i has në gjetjen e tregut të shitjes, ndaj pjesën më të madhe të prodhimit të tregton jashtë vendit, ku përdoret për kurim si dhe në kulinari. Po në Shqipëri jam i pari që e kam kultivuar, parcelat e tjera tera bëjnë në 15 dylim. Në tregu vendas, në Devoll, shumë pak në Korçë, një cik më shumë, po kemi dërguar me postë Itali, Francë, Zvicër. Ju po kërkoni me tepër për të shkuar në tregun evropian? Po, detyrimisht. Se dhe këtu një pakicë një në Shqipëri. Si përfaqet më të mëdha të kultivuara me bim medicinale në qarkun e Korçës, janë fshatrat e njësive administrative, Pirg dhe Podgoria. Kryebashkiaku i Tiranës inspektoi sot një destinacion të ri për të apasionuarit pasporteve dhe natyrës. Zip Line pranë Petreles është një investim që synon të tërheqë vizitorët, por edhe turistët e huaj. Tiranës i shtohet një tjetër destinacion për ata që janë të apasionuar pasportit. Zip Line i parë në Ballkan gjendet tashmë në zonën e Petreles, të cilin kryebashkiaku Erjon Velia e cilëson si një investim të zgjuar për të tërhequr turistët e natyrës. Sfida për ne ka qenë si do dali Tirana jashtë sheshit Skënderbej, jashtë bllokut, jashtë pazarit dhe jashtë Kalas. Sigurisht e filluam mirë me liçenin e Farkës, në Kashar dhe le të themi këto periferit më të afërta, po na duheshin në ndrimtar për të eksploruar edhe shtigjet e maleve dhe të borës në Fag edhe në Shëngjergj, po edhe rrugët edhe shtigjet e bicikletave në Zallpastar. Edhe unë besoj që sot kemi realisht qershin vitor. I kemi dhënë një arsye diku që dali nga betoni i Tiranës, nga asfalti i Tiranës, për të qejuar këtë zonë fantastike që është zona e Petrelës. Ai u bëri thirrje agjencive turistike që të përfshijnë në guidat e tyre turistike edhe rrethinat e Tiranës, që ofrojnë jo vetëm histori. Një ftesë për agjencitë turistike që sjellin turist për të parë që Tirana patjetër që ka pjesën e vet urbane, por ka edhe një begati, një pajë të madhe rurale në zonën e fshatit, në zonën e maleve dhe kodrave tona. Ndaj, për të kaluar një ditë ku gjysma është aktivitet sportiv, dikush mund të vi me biciklet, dikush mund të bëj hiking, pastaj të marrë ziplani, pastaj mund të shikoj kalan e Petreles, pastaj muret e Persiopit, dhe të ketë mundësi që të shijoj vërtet natyrën e ajrit pasur. Zipline Albania rënditet mes 10 ziplineve më të mëdha në Europë. Panorama që ofrohet është me një bukuri mahnitëse me kalane Petreles, lumin erzen dhe gjelbërimin. Periudha e pandemisë duket se nuk e ka dëmtuar librin, botuesi dhe shkrimtarët thonë se interesi i lexuesve për titull të rinj ka qenë i lartë nga gjitha grupmoshat. Pandemia COVID-19 duket se ka prekur të gjitha sferat e jetës. Edhe sot, pasi kanë kaluar mbi 2 vite, ndjehen efektet e saj. Por, për librin duket se nuk rezulton kështu. Për shtëpinë botuese Living, kjo periudhë kanë nxitur leximin dhe kërkesat ka të gjitha grupmoshat për titull të rinj kanë qenë të shumta. Nuk e prisnim që pandemia të nxiste në një farë mënyre dëshirën e lexuesve, por ndoshta fakti që ishin brenda, kjo ndikoi për mirë, edhe tani që pandemia pak nga pak po kalon dhe gjërat sikur janë lehtësuar, ne shohim të njëjtin interes nga ana e lexuesve, ata kanë vazhdimisht kërkesa, sugjerime, dhe na kërkojnë, këtë e shohim edhe në faqet tona, në portalet që kemi në internet. Kjo kohë shërbeu si burim frymëzimi për njerëzit e letrave. Izolimi i shërbeu edhe shkrimtarit Primo Shlaku, i cili i cilëson këto vite si të arta. Për mu, koha e pandemis ka qenë një kohë ideale. Pandemia erdhi në një kohë dhe unë me thamë të erdhen, pa dasht me beku pandemin, kam arrit rekorde pa rishme në herë tjetër. Në qovë se dikuj ja ka marrë jetën, në mu ma ka dhanë dy herë, sepse Bekriu, thot Albert Camus, do të thot tjetë është dy herë. Lexuesit nuk e braktisën librin as të kohët më të vështira, dhe kjo i shërbeu edhe botuesve për të gjetur rrugën se si të ruanin komunikimin me ta. Ishte gjithçka përgatitur për këtë edicion informativ, faleminderit për vëmendjen, bashkë mirë pafshim.